già, sembrava la fine del mundo. Të apasionuarit dhe nostalgjikët e kinemasive kujtojnë portretin e dikushëm të komitit Kajos tek mësojtoria, tërheqës dhe mashkullor, edhe zërin e tij që me kohën është pjekur. Çdo skenë filmi bart një histori jashtë kamerave 16mm-she. Pelikulat e këputura në montazh gjatë dublave reale flasin për mes rrëfimit të narë. Pa u thara koma plage kësaj dore, kjo dorë do të marr hak. Kajo do të paguaj, zonjushe. Problemi ishte që atëre nuk ekzistonin këto, nuk flas për teknologjin, për trukun e për këto. Jo, truke, efekte bëheshin, po ishin të minimizuara. Kurse djegje dorës, më kështë është reale, jo e gjitha jo skenë. Më veshën po, më veshën dorën me kështu me një lloj gomoz, e quajmë, nuk e di, që i material, jo plastelin, po si gom, nuk e di. Mirë, po problemi ishte që kur u bë dubli i parë, ajo filloi të shkrijej. U bë i dytë, akoma më shumë tek i treti, s'kishte më, ishte dora në zjarr. Pra e ke vënë dorën në zjarr për ti? E kam vënë dorën në zjarr. Është një skenë kur digjet shkolla, që digjet për fajin e personazhit që unë interpretoj, që largohet e lëparoje shkolla. Sonjë si arri në mëngjes dhe i gjenë shkollën e vjegur. Tani skena ishte që plakat e Korçës, nga plakat e Korçës, do të shkonte, do t'i afronte Rozës, Rozana Gnosit, që e përshëndes. Do t'i afronte i gotë qumësht, e do e qetësonte. Problemi ishte ky që ngjarja zhvillohet në fillimet e 1900-s. Tani plaka shkon, i afron gotën e qumshit, në kulmin asaj drame, po e qua që mësojnë si a gjenë shkollën e djegur, dhe me qëtësit më të madhe, fillon t'i flasë Rozës edhe t'i thoi, mos u mërzit më i biho, ne kemi partin, kemi enverin, do në ndërtoj shkollat të reja. Vi nga male, zënjushe, ande nga dimri ka filluar. Po nuk ta ke thënë një beqara i martuar se zdim gjë për ty. Them të ribeqar, zënjushe, të mos martohen. Mendo u paq, njeri mirë. Këtu s'ke asu i burimi, as erpishe. Jam menduar, zënjushe. Jam menduar. Për violinçelin, deti është i rrezikshëm. Mund të fundoset. Po hyta ndimoj. Lërgohu, po nuk deshe shërë. Ti besos akoma bërë dashurisë në përopër e dashur. Takohemi prapë mbas 30 vitesh, në të njëtën skenë, por në shformë. Filma mund tjetë dhe rasi, dhe të afronë personajji që duhet të ndodhet në detë në atë moment, dhe jo, lidhja është që më famini, pa diskutim. Kur më kryohet mundësia, e vetë mja mundësi për të shliruar, për të shkontraktuar, për të zbrazur, është pikërisht deti. Mundet që afër dita apo Artemisia e dashur, fytyrën e sërgjyshve tanë dhe tënden të kenë pasur. Dikur në rolin e Don Juanit, dashuruar me volebolistën kampione Anisa Mërkajan në duetin me Arbeni Mamin në filmin e viteve 80 në Çdo Stin. E dashur, ne nuk ndahemi kur! Flasit mon për moshën në të cilën unë interpretoja. I ndihesha keq kur dilja në rrugë për shembull. Momentet e para, në basi kështë shfaqur filmi, ishte projektuar filmin për salat e kinemave, pa diskutim që ishte në qendër vëmendjes edhe ndihesh e kështu si marsian. Ndihesh e në sikret nga shikimet e njerëzve. Dhe bukur është ai momenti i asaj stepjes, momenti i parë i shohin edhe, më falë, thonë, po mos je gjë filani, po. Prova të dashurosh atë njëherë. Ardian Cerga, protagonisti një kolane filmash pas 30 vjetësh, ruan pasionin për kineman, ndonse me një profesion tjetër. Që pas viteve 90, Ardiani merret përgjatë vitit me shpërndarjen e barnave në industrinë e shëndetit dhe farmaceutikës në Rom. Unë jam penduar. Beso. Isha e bindur që kështu do ndodhte. Mos u bëje keq. Përkundrazi. Me ty jam sjell gjithmonë mirë, ndonse nuk e ke merituar. Faktikisht, aktiviteti që unë ushtroj atje, në një lloj kuptimi ka lidhje me produktet farmaceutike. Problemi është që unë vetë nuk kam lidhje konkrete me prodhimin, kam më shumë me shpërndarjen.
e ka nisur si një punonjës i thjesht, kurse tani drejton më se 40 të punësuar. Zgjohem në mëngjes, mbasi kam bërë tualetin, shkoj në punë, shikoj programin e ditës, fillon punë normalisht. Gjithmonë ka surpriza sepse një nga punëtorët mund të ndihet keq, një tjetër mund të ketë bërë një aksident në makinë, gjëra që janë normale sepse janë në rrugë. Atëherë duhet të organizosh punën në mënyrë diferente që të realizosh pikërisht planin e ditës. Shpesh fillon që të hypësh vetë makinës dhe të shkosh të mbarosh porosin që ke, në vend të korierit që ke. Është e gjitha, domethënë, në një lloj kuptimi improvizohet. Edhe pse është e planifikuar, improvizohet. Gjatë ditës ka gjithmonë improvizim. Diferenca nga atje këtu është që në rast se atje mbaron ditën e punës, më thonë za. E kthehesh në shtëpi, të ngelet relativisht pak kohë për të dedikuar vetes apo familjes. Domethënë, në një lloj kuptimi familja është e rëndësishme, por në lloj kuptimi dashur pa dashur je distancuar. E patë, kam thënë, unë kështë i madhë më rjavë. Prejtë e këtë kur marim ledhe. Për sot mi aftonë. Pastaj, qarku ngrihet nga dalin. Duke jetuar midis Romës dhe Vlorës, Nani, si që të rasin, përmendet nga kujtesa dhe komplimentat e miqve dashamirësve të artit të shtatë. Gjendë është një nga kryqëtetet më të bukurat botës, por që nuk e shion si të tilë. Në më thonë, impakti parë është aji që thua, o zotë sa i bukur që nga. Pastaj të bëhet i gjë natyrale dhe kthehet në rutinë, kthehet në të përditshme, kthehet... Biles bëhet dhe i bezdisur sepse nuk je, ndiheshi nuk je në vëndin tënë dhe në titën kohë jeton aty. Ku janë lekët? Ti që unë jam baria dhe nuk kam ku t'i gjë lekët. Mua nuk më klasë bufa. Ardiani nuk dorëzohet ndaj ëndrës së filmit dhe është i pranishëm në kinemat italiane në rolin e një kapoje, në filmin L'Orizzonte degli Eventi. Dokumentat e tua sot kushtojnë 3.000 euro, kurse nesër bëjnë 5.000, kjartë. Më ka qëlluar që kam punuar, do me thënë, këto filmat e fundit që kam bashkë punuar në Itali, kam marrë pjesë në Itali. Punoj me aktor talentuar të rinë, djemë të rinë për shumull që janë vërtet djemë talentuar që si pas meje do të bëjnë. Po Mastandrea, Elio Germano. Hands in the sand, feet in the sea. Face in the sun, an empty mind, a free body. Prandetit ai vjen me grepat e peshkimit dhe jahtin të cilit po e riparon, teksa sirenat argëtohen me tingujt e DJ-ve më të njohur italian. Ka i kuriozitet, gjithmonë për detin kur kemi qenë të vegjël, na kanë folur keq, në shkuptim. Sepse normale dhe politizoheshin gjitha gjërat në atë periudhë. Domthonë gjithmonë të këqijat sipas filozofisë ishin që vinin nga deti. Ne na kanë ardhur nga deti. Edhe këngët po vinë këto tajaret, po na luftojnë, po na bëjnë. Kur deti nuk kanë fare në këtë mes. Që deti është tjetër gjë. Nga deti vjen vetëm jeta. Nga deti vjen, bravo, vjen vetëm jeta. Asgjë tjetër. Kjo është thjesht simboli i detit, simboli i marinarit, simbol që mua më pëlqen. Për fatin tim, domethënë, në familjen time kam kaloja pothuajse 2 muaj, 3 muaj të verës i kaloja në Vlorë. Jo tamam, jo në ufër, diku ke plazhi i ri. Gjithë zona këtu ka pasur e shkret, nuk ka pasur jetë. Dhe mbaj mend të vinim, ishim të rinj, vinim fëmijë dhe vinim gjithmonë pikërisht kjo zona këtu. Për të gjuajtur pëllumbat e egrë, ka qenë është shpati marit aty dhe aty, ka qenë këto folet e pëllumbave të egrë. Peshkimin, e mbaj mëndu me aty ka filluar pasionim, kam qenë i vogël, kam marrë me vete, më ka shuar një lumë, kam pasion në fierë në atë periudhë, aty zure peshk të vogël. Ishte një gjarje madhe, ishte emocion. Historit e peshkimit janë si ato historit e gjuetarve, që gjithmonë kur e tregojnë, o e shtojnë, o e zmadhojnë, o e zvoglojnë, pas njëherë nuk janë tamam të ajo e vërteta. E qëllon shpesh, këtu nuk e di, po qëllon ka një këshu një kalim delfinësh, nga ora 7 e darkës, 2, 3, 4 delfinë që kalojnë shpesh. Peshku i ardhë, pra ndaj është i ardhë, se nuk peshkohet. Ndrimtarit i kushëm, sot është realist me këmbë bishkëmbin të jonit. Për mua është do gjë është e prekshme, nuk është virtuale. Kurse përse për këtë artit, kam pasur shkëputje në kohë, po jo se kam pasur i shkëputje nga i që është pasioni.
ai ngelet. Diferenca nga arti, i artit për shembull nga sporti është pikërisht kjo që arti mund ta bësh dhe 90 vjet. Sa të kesh jetë. Edhe? Asgjë. Filmin mbaroi. Tani jemi në jetë.